Mira fëmijë kanë festuar në sheshin Liria të Durrësit 1 qershorin, e cila njihet edhe ndërkombëtarisht si dita botërore e fëmijëve. Kjo është një ditë e hareshme për ta, ditë kur marrin dhurata dhe kur atmosfera festive dhe urimet zgjasin pafund. Përshëndetje, gëzoj 1 qershorin për të gjithë fëmijët dhe uroj që të ketë sa më shumë gëzim dhe mbarësi për të gjithë fëmijët e botës, jo vetëm në Shqipëri. 1, 2, 3. Gëzoj 1 qershor të gjithëve fëmijëve në Shqipëri. Me këtë rast në Durrës u organizuan aktivitete të shumta, me këngë, valle, ekspozita pikture e të tjerë aktivitete zbavitse për të veçlit. Cila është dhurata që i bëhet sot fëmijës? Një makinë. Një makinë që e zgjodhi vetë. A u kënaqë nga dhurata? O, shumë. Po më shumë u kënaqë këtu. U kënaqë me sakët. Si e ke emrin? Blendon. U kënaqë sot me 1 qershor? Po. Po. Sigurisht është festa jonë edhe na pëlqen normale. Po, na pëlqen dhe ne. Është festa e onë edhe gjithë fëmijët e Durrës të festojnë. A mendoni se u zbavitën fëmijët sot? Po, shumë, se bën shumë lojra, këndime, recitime, po shumë. Po ju që mund të thoni? Jemi kënaqur jashtë nase, është një festë shumë e bukur për ne, përderisa jemi akoma në moshë adoleshente. Ka qenë një ditë. Edhe na pëlqen, ka qenë një ditë shumë e veçantë për ne. E ke festuar 1 qershorin me veshje popullore, si një plagë i modshëm apo jo? Është bukur? Po, shumë bukur dhe ku kam veshje popullore kënaqem shumë. Një konferencë botërore e mbajtur në Gjenevë mbi të drejtat e fëmijëve në gusht të vitit 1925 ka vendosur që dita e 1 qershorit t'i dedikohet krejtësisht fëmijëve, që prej asaj kohe kjo traditë sa vjen e përsoset në mbar botën.